Në Universitetin Luiq Gurakuqi në Shkodër prej vitesh dekët e mjekësisë, si infermieri, mami apo fizioterapi, janë plotësuara që në fazat e para. Përgjegjësi i lëndëve paraklinike Julian Kraja tregon se krahas ndjekjes së studimeve, studentët e fizioterapisë po ushtrojnë praktikat profesionale në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Klinika në radhë parë ka funksionin e zhvillimit të praktikave profesionale, duke i bërë konkrete sepse bëhet direkt tek pacienti. Pra kjo është qëllimi i parë kryesor, shfrytëzimi pra për me pedagog me vënë zbatim edhe praktikën, pra mos mesin thjesht persona që merren vetëm me teorinë, sepse një ndër defektet që sot kanë universitetet është sepse pedagog futen vetëm tek pjesa teorike dhe harrojnë se çfarë bëhet me praktikën dhe nuk azhurnohen me praktikën. Edhe hartimi i kuotave çdo fillim vit bëhet në bazë të kapaciteteve për kryerjen e praktikave. Ne si universitet ofrojmë 70 kuota në vit për degën për programin e studimit fizioterapi. Jo se nuk ka kërkesa më shumë nga studentët, por aq kemi mundësi për me mbulu ne si universitet, sidomos në lidhje me praktikat profesionale. Praktikat profesionale i kanë ndihmuar studentët që krahas njohurive gjatë viteve të studimit të praktikohen duke marrë një përvojë reale nga puna me pacient.